mirë në terminin e regull të dhe sot e nisim edicionin më tri të pastelit. Besoj se gjithju jenit gachëm që dhe sot në ndishtni, gjithju të cilët i keni kryer angazhime të uaj editore. Êshtë koha që në ndishtni ne, sepse si shdo di tjetër edhe sot kemi zgjedur një përmbajtje shumë interesante. Ju e dini që qëllimi i pastelit është çdo ditë punët, ju sjell informacione nga më të ndryshme të trajtojmë tema shumë interesante, prandaj edhe sot në 60 minuta të ardhshme do të flasim në tema të ndryshme. Në pjesën e parë kemi vendosur që të flasim për festivalin Skupi Kammerfest, këtë vit vjen edhe edicioni i tretë, do të kemi organizatorin e këtij festivali Lej Grupi, i cili është tashmë me mua në studio. Ndërkaq që në pjesën e dytë do të lidhemi drejt për drejt me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në një lidhje Skype, do kemi një histori shumë frymëzuese të vajzës 25 vjeçare Fationa Krasta, ajo e cila do ndaj me gjithë shikuesit e Maqedonisë, me gjithë shikuesit e emisionit Pastel, një histori sa e trishtueshme, sa e vështirë, por mjaft frymëzuese për gjithë të rinjtë, për gjithë të personat të cilët në këtë moment janë duke luftuar me betejë të ndryshme, me sëmundje të ndryshme. Me këtë pjesë do të kalojmë në pjesën e dytë realisht, sepse tani do të nisim bisedën në këndin e të ftuarve. Me mua në studio është Leka, i cili do të na flasë për edicionin e tretë të festivalit Skupi Kammerfest. Përshëndetje Leka, mirë se vjen Pastel, është kënaqësi si gjithmonë që të kemi edhe sot në studio. Përshëndetje Flora, faleminderit shumë për ftesën. Dhe për mbështetjen që na jepni ju si televizion, televizioni shteni dhe për emisionin Pastel, që jepni shumë rëndësi dhe ne të muzikës klasike, sidomos dhe festivalit tonë, Skupi Kammerfesti, si vjetë shënon në edicionin e tretë, ku me këto kushte pandemike arritëm që të realizojmë dhe këtë edicion me një shumë vogël koncertesh, gjithsej dy, bashkë me dy masterklase seminare për student edhe nxëmës, ku ja dulëm, në me thonë, të organizojmë si vjetë dy mramje si e ceka parës, bashkë me në mramjen e parë, që e kemi me datë 16, Trio Klavis, vinë nga Vienna, do të interpretojnë në hamamin e Daud Pashës, në Galeri Nacionale, dhe po ashtu edhe me datë 15, ku shpreh rastin që të informoj shikuesit, sidomos të muzikës klasike, që keni edhe deri të nesërmen, në të ndëj me datë 13, që të dhe me thënë të aplikoni në masterklasin, që është falës për nxënës dhe student, dhe shpesojmë që me realizimin e asaj ati masterklasi të mundohemi të parafrojmë, dhe me thënë, muzicientët që vinë nga Europa dhe internacionalisht, mundohemi më të mirën t'japim për studentën tanë, ku edhe në këtë vit ishte gjë e rëndë që të udhëtonim, prandaj sepse gjatë vitit në... Nuk është se ka qenë një vit i mbarë, asë për ju muzicientët. Fix, ashtu. Gjithashtu edhe për ju që keni organizuar këtë festival, e përmendet edhe ti që ka pasur vështirësi për dallim nga edicionet e para, edicioni parë dhe edicioni dytë, sepse kemi qenë në kushtet jashtëzakonshme, prandaj është dashur në kushtet të tilla të përshtatin edhe ju, cilat kanë qenë vështirësit më të mëdha, sa ka qenë e vështirë, lek që t'i sillni këto emra shumë të rëndësishëm nga Vienna në vendin tonë, cilat kanë qenë vështirësit më të mëdha deri në ditën ku do të mbahet, pra më datë 15, kur do filloj edhe mbrëmja e pare e festivalit. Në me thënë, pikës pare du të falimderoj komunën e Çajirit, që 3 vjetë në mbështet, në me thënë, festivalin tonë, pastaj du të tregoj se si është mundësu realizimi. Ishim në hamendje se a du të realizohet si vjetë, apo nuk du të realizohet. Sepse do të thot kishim shumë probleme në realizimin e festivalit, sepse kushtet pandemike, pastaj restriksionet e tjera, ku erdhëm në pikën që mund të realizojmë, por sala duhet të mbushet deri në 30%, dhe jo dhe me thonë të jetë ashtu si është e para. E mbushur si vitet e kaluar, ashtu si që? Si vjet, po ashtu ishim në ndihmë ku mundësuan realizimin, si po ashtu ambasada Austrisë,
Mbasada e Francës bashkë me Institutin Francës. Dhe, më thonë, ato, se, këto aplikimet që bëhen në fillim të muajit mars, për ndihmesa financiare e tjera, edhe atëherë unë bëhem gjithë dhe, si të themi, erdi urdi, që gjithçka do të ndërprejet. Dhe ashtu arritëm, deri moment fundit. Realizimin është pak problem, se kur realizohet një festival, realizohet dhe me thonë me parapamje 6 muaj mbrapa, është dhe me thonë koha kur mendohen për artist, për gjërjat tjera intim. Festivalet janë, dhe me thonë, është e nevojshme një periudhë më e gjatë kohore, ne shohim ndoshta 2 mbrëmje, por ato 2 mbrëmje padyshim që duhen, ndoshta më tej për se 6 muaj, gati 1 vit. Menjëherë pas përfundimit të këtij edicioni, besoj që ju filloni menjëherë përgatitjet për vitin e ardhshëm, këtë të sigurisht e dim. Ashtu është parapanja dhe dua të ceki që do të thonë këto realizimet, si të them, si e kom marrë këtë i më thonë shkollë, ta themi. Okay. Se si realizohen këto është prej, dhe më thonë, fillim prej babit, se babi në bashkë me kolegën e saj, profesore Shënciana Vadivuku, realizohen si vjet, 21 vjet të Kosova Kamer Festit. Më thonë, ata pas luftës... Që është një festival shumë i njohur, realisht. Pas luftës në Kosovë, ku nuk ishte asgjë, arritën që ta realizohen një festival. Dhe me thonë, ku kori shumë sukses, dhe që vjetë duhet bëhet 21 vjetë, po me restriksioni atje është nuk lejohet as pak në me publik të këtë koncerte, dhe tash do shohet si një moment fundi si dhe realizohet. Dhe si është marë babi, dhe unë tash e kam pa në mënyrë pasive se si realizohet, dhe kam marë një mënyrë këto mësimet edhe në realizim. Dhe ne vërtet në vendin tonë është fakt që kemi nevojë për festivale të tilla, kështu që ne shpresojmë që ky edicion të jetë një edicion i mbarë dhe të ketë shumë edicione të tjera të cilat do t'i paraprin, të jetë si një vazhdimsi e festivalit që tashmë është shumë i njohur në Kosovë. Të flasim pak lek për programin e si vjetëshëm, e përmende paraprakisht, do me thënë, si do të ndajnë programi, si i keni planifikuar mbrëmjet, e di se pjesa e parë do tjetë më datë 15 dhe 16, pas taj pjesa tjetër do vazhdoj pak më vonë, pse e keni bërë këtë ndarje, ka ndo një arsye, ndo një qëllim, pse është bërë kështu, cili është programi? Po, si e ceka më herët, këto ndarje të datave janë në kuptim se këto restriksionet për Covidin, dhe mundësimin e nga ana institutit francez, janë disa hapa tjera, më thënë që miren për realizimin e saj, si e ceka se të rinë moment fundit për realizumë, dhe artisti ishte në atë kohë, ishte më i lirë, dhe më thënë, ma saksisht bisedojmë me datë 2 nëntor, nga Parisi, nga Franca, vjen Bertrand Giraud, është një pianist me klasë të madhë muzikës dhe shpesim të realizojmë një, dhe me thonë, dhe interpretonë solo, një program të shkurtur, dhe po ashtu dhe interpretonë bashkë me Sianën, Preservation, dhe me babit, Meri. Pa, dhe sa është e vështirë lek që ndoshta të jesh organizator i një festivali në Maqedoni, të sillni emra kaq të rëndësishëm, pianist, muzicient ndryshëm nga vende siç e përmenda edhe ti, nga Viena, nga vende të ndryshme. Sa është e vështirë që ta arrish në bashkëpunim me ata, sa janë tipat vështirë, themi kështu, për ti bindur që të vinë, ndoshta në Maqedoni, një vend që ju shumë shpesh fitojnë ftesa, marrin ftesa për të performuar. Domethënë këto bashkëpunimet si i bëjnë, është normal, bëjnë me kontaktet, ndryshme, lojlojshme. Më së pari atë kontaktin e parë, njërë ju i parë që i bëjnë, është babi. Dhe me thënë, pas taj realizimin e asaj, dhe me thënë, babi e përnë si bisedën e parë, para prakisht, dhe pas taj pasojnë bisedime tjera bashkë me ambasadat dhe si shkojnë finansat pastaj dhe caktohet data, po
ideea festivalit është shumë shumë është më i madh, por kemi si them, kemi pas pengesa. Cilat janë ato pengesa që ndoshta mund ti përmendim? Po, pengesat më të mëdha, domethënë të realizoni festival janë të financave normal. Edhe pa financa nuk mund të realizosh, domethënë edhe të përmbushish domethënë sallën e koncertit. Se gjithçka është me pagesë, dihet. Dhe si vjet po ashtu na duhet të ndihmë drejtoresha Dita Sarove, Galerisë Nacionale, ku na mundësoi realizimin e dy mbrëmjeve. Dhe çka duhet të them është mundohemi që t'ja dalim disi, na dalin ndihmë ambasadat, më thënë, lojshme dhe presim dhe shpresojmë që për vitin e ardhshëm dhe tash fillojnë edhe këto aplikimet në Ministrinë e Kulturës, sepse do të thotë një festival internacional e muzikës klasike kamertale të realizohet në kryeqytetin e Shkupit, Maqedonisë së Veriut, dhe mos të financohet nga një anë e shtetit, ku tash fillojnë dhe aplikimet dhe shpresojmë e gjithë shka të shonë mirë. Shpresoj që viti arë që me përmenta pak merët jetë më i mbarë, keni edhe më tepër finansa dhe të realizonin të është me gjitha ato kriteret të cilat ju indjenit nevojshme që ta shini festivalin dhe ta ngrisni në atë shkallë që ju dëshironi realisht. Sepse e di se sa me rëndësi është për muzicienë si ju, si baba ju, a i zotri Plerim Grupi, e di se sa me rëndësi e ka që ta ndërtoj një festival ashtu si që meriton. Dhe të ndikoj një jetën kulturore. Këtë festivalin më shumë nuk e bojmë për vehte, po e bojmë, më thanë, dihet për publikën. Sigurisht. Për publikën e Shkupit, sepse... E dim që sa ka nevoj publiku i Shkupit. E kemi filharmonin në Shkupit, e kemi edhe operën, po ka dhe festivalet tjera që organizohen në Shkupit, dhe po flasë për Shkupit se ka edhe në Ohër, ato e në festivalet tashmë më të vjetra se 10 vjetë, dhe kanë tradit, në më thanë, në Maqedoni këtë veju të organizohen, por duhet të them se duhet të ketë një mbështetje më të fortë se do të qarkullohet e gjithë rinia pas asaj, se kure ka dhe rinia një të nkohë mbështetjen, frimëzën edhe më ndryshet qytetit. Dështat e brezat e rinjë kanë nevoj që të edukohen me një muzik t'il, që shumë shpesh për ne të rinjë të është pa njohur, ta themit vërtetë. Nuk është se një e minë shumë me muzik klasike kamertale, pra ndaj po e them, shpresoj tritet, dhe brezat rinjë ta kenë këtë mundësi, që ndështat neve nga ka ikur, por që brezat më t'rinjë ta kenë mundësi tritet dhe të edukohen me një muzik t'il. Leka e përmende që këtë vit do më thënë do të ketë numër shumë të kufizuar, do të lejohet vetëm mbushja 30% e salës, ku do të mbahen mbrëmjet. Sa është kjo numër, e dini sakt, numëri sa është i juar? Numëri sakt për salën, sa e dion janë 100 ullëse, më thjem ka bim, po maksimum i ullëseve që lejohet në salë është 30, ku ne shpresojmë që mundësojmë që të ketë edhe publik nga njërës normal, qytetarë normal, po qëka du të temë është që ma shumë dohet me si vjetë në antë rezervime. Si bëjnë rezervime, ta dimë mënyrën gjitha ta që duhet tjetë? Ma shumë dohet për ambasadat dhe këtë tjera, dhe shpresojmë gjdo vit kemi organizu që gjdo kush është e hapën, është faljas, hyrja dhe gjitha tjera, po si vjetë është ma ndërlikuar. Duke që është shumë ndërlikuar, që nuk është dhe të kenë mundësi shumë. Në me thonë, nëse këshim pas pa përpërnë të finanzat. Nëse kishim pas finanzat të mbaje, të organizoj koncertin në salë më të madhe, ku do të kishte më shumë se 100 ullëse. Pas taj do e kishim, qka vjen pas asaj dhe publiku, që të kosh mund të hynë, po prak po them, po këthejnë të ajo, se është më pak dhe janë po ashtu deri tash të rezervua, ku shpresojmë të do ketë dhe live stream në Facebook, dhe në Instagram po ashtu, dhe ku do postohen, dhe pas asaj do të mundësojnë që të ndjekin në rrjetet sociale publiku dhe shpesionet.
televizor. Dhe cilat janë pricëmërit tuaja, Leka, sëpse di që keni punuar fort, por pambarësisht kësaj, jemi në një gjendje pandemie, kështu që nuk është se edhe evenimente tjera të rëndësishme këtë vit nuk janë realizuar ashtu siç është dashur të realizohen. Mirë po, është sërish mirë që këtë vit nuk pauzon Skupi Kamerfest, edhe këtë vit realizohet, ndoshta me disa rregulla me masa treja, por që cilat janë pricëmërit tuaja? Shiko, pritshmërit, ta themi, nuk janë ato si çka i dëshirojmë ne. Dhe çka duam ne është që publiku i Shkupit të ndëgjoj muzikë klasike që vjen nga jashtë, kryesisht nga Europa, nga Bashkimi Evropian, themi, edhe më tjetër, dhe ku shpresojmë që të realizohet pa asnjë problem, do të thonë mbrëmje pa, ku dhe... E përmendim pak për programin e mbrëmjes parë, pastaj programin e mbrëmjes dytë, që gjitha ta kenë të kjarë gjithë shikuesit që po na ndjekin? Do të thonë, do të ketë për programin e parë, Trio Klavis, do... Të cilët vinë nga Vienna? Nga Vienna, po, dhe konkretisht, me thonë, programi tyre do të ketë nga Shostakovic, do të ketë dhe nga nga Valton Beqiri, po ashtu, dhe në 2-3 këngë që më kujtohen. Nuk është problem, sepse di që ka shumë emra, shumë detaje, por që sësi e përmendim ndoshta pjesën kryesore të programit. Ta që shpresojmë është ne për masterklasin, që do organizohet të hejnëtën, në datë 15. Dhe sa ka pasur të interesuar për këtë masterclass? Për atë si vjetë dhejtë i më pak, dhe thënë, sigurisht, gjithë kush i ka, dhe me thënë, mendimet e veta se, dhe me thënë, mbrojti nga Covid-i, ku gjithë shka është e para pa me, dhe thënë, masat janë të marë. Po gjithë kuptohet, këtë vit ndoshta kanë rezervat e tyre, sigurisht. Dhe po ashtu ka dhe tjertë që, dhe me thënë, studimet që i krejnë në Shkup, po ku studimet dhe i krymë online, dhe nuk do të ketë mundësin të vinë Shkup. Dhe, dhe me thënë, rinë konkretisht në qytetet e tyre, dhe duhet i qikë më vështirë. Po, e kuptoj, e kjo. Dhe shpresojmë që gjithë shka dhe shkojnë mirë edhe me masterclassin. Ka ende vendet lira, prapë them gjitha informatat... Ku mund t'i gjenë informatat shtesë? Dhe i keni shtesë informatat në faqën e Facebookut të organizatës Muza, dhe po ashtu në faqën Instagram. Të në shpesëm gjitha ta të interesuarit, do të kyqen dhe do t'i marrin informatat shtes. Kemi diçka tjetër që duhet qëtojmë në kuadrë të këti edicionit tret, Leka, që nuk e përmendëm? Duhet i përmendit edhe njerë sponsorët. Gjitha ta që e kanë mundësuar këtë edicion tret, pa ta sigurisht do ishte e vështirë realizimi i këti edicionit. Duhet edhe njerë t'i përmendit Komunën e Qajirit, Ambasadën e Austrisë, Instituti Frances, Hotel Parkun dhe po ashtu Kafenin Mulliri. Dhe mos ta harojmë mbështetje mediale, Televizion 21, bashkë me emisionin të uaj Pastel. Ne kemi shumë knasin që do ta transmitojmë komplet programin dhe gjitha mbrëmjet, që t'ju ofrojmë muzikë të bukur, kamertale shikuzve të televizionit tonë. Fix dhe gazetën koha. I falëndrojmë edhe ne gjithë ata që e kanë mundësuar realizimin e festivalit. Falëndrojmë shumë ty, Leka, për gjitha këto detajet, për gjitha informacione që ndoshta deshëm t'i dim para prakisht para se t'filoj, edhe pse përmendet edhe ti që këtë vit një numër shumë i kufizuar, do jetë besoj mbushur nga ana ambasadave, shpresojmë që vitin e ardhshëm t'kemi më tepër hapësirë dhe t'kemi më tepër mundësi që njerëzit vinë dhe të ndjekin festivalin nga afër. Shumë suksese. Faleminderit shumë. Faleminderit që nuk hezitove të vish në studio për t'i ndarë këto informata me ne. Patjetër, dhe ju uroj një emision të mbar. Faleminderit shumë. Dhe shpresojmë të shihemi. Ne do të shihemi në masterclass që do të mbar. Shumë shpejt. Dhe shëndet paqim të gjithë. Dhe shpresojmë që mbaroj kjo pandemi. Edhe ne shpresojmë shumë që të rikthehemi normalitetit, të bëjmë gjërat ashtu siç dimë, sepse këtë periudhë gjithçka po realizohet në kushte të jashtëzakonshme dhe mendimet janë të jashtëzakonshme përveç kësaj.
Atërmi shdashëm në këtë pjesë të parë, ne biseduam me organizatorin e festivalit Skupir Kamerfest, është edicioni i tretë i këtij festivali që organizohet dhe fillon më datë 15. Ndërkaq ne tani kalojmë për të ndjekur pak minuta marketing, sepse përmenda edhe në fillim në hyrje që në pjesën e dytë do të kemi një lidhje Skype nga Florida, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me vajza 25 vjeçare, është Fationa Krasta, e cila po lufton betejën me dy sëmundje, me epilepsinë dhe kancerin. Mirpo është një vajzë shumë pozitive, një vajzë e cila në këto minuta që do i ndaj për gjithë ju, do t'ju jap një atmosferë ndryshe dhe do ta shihni një person i cili vuan me dy sëmundje kaq të vështira, por që e do kaq shumë jetën. Është një gjë shumë e bukur, një histori shumë interesante, të cilën unë jam shumë e lumtur që kam mundësi ta ndaj me gjithë ju. Qëndroni me ne.